Lenda, e ta shpender lidhi këto me këtë, me kryeministrin. E deri sa kolonat e policëve në anën veriore shkonin atje. E din me kokum netun e në bin, në Sunny Hill. Krejt sërb kanë qenë, krejt stafi aty që kanë qenë, që kanë punue, krejt sërb. A na e kemi pasën këtu, me Besford, që i kanë zërimet fantastike në Shqipëria, si, a i ka shku e ka morë sërbet këtë. Produksioni atje që i kanë... Vetëm i qikoja kështu, me ata punëtorët, rreth ata vetëm bërin me kokë kështu. Jo pëse, une nuk e më racest. Une nuk e më racest. Kore në njohin krejt. Por me ka pengua jo. Kore në njohin krejt. Por me ka pengua jo. Na dhe dojë i kemi kvatrë tona këtu. Edhe qysh. Edhe natë ku ata i provonin mikrofonat. Jedan, dva, tri, je, për para meje. Ate, së në hinëm, u lanë bina të, që së të këtë zonë kush më prejkët. Dhe të momentin kur ti tentove me performu, atër ndodhe... Ejo, ejo, ejo.